Jam penduar për gjithçka ka ndodhur në Jack nxehtësi e sipër, nuk doja që ta qelloja për ashtu rrëdhën ngjarjet. Me këtë fjalë ka nisur dëshminë e tij nëpranim të avokatit të mbrojtës i arrestuar Ilir Xhakja, ndaj të cilit tashmë policia ka ngritur akuzën e vrasjes për shkak të cilësive të veçanta të kryekomisarit Adem Tahiraj. Ai është rrethuar nga forcat rënëa të cilat nuk i kanë dhënë asnjë mundësi për t'u larguar në drejtim të patitur. Sapo është shprangosur me një furgon të blinduar që drejtohej nga efektivet e rënëas, Ilir Xhakja është transportuar në drejtim të Tiranës, ku përgjatë gjithë natës është marrë në pyetje nga oficerë të krimeve të rënda dhe dy prokurorë të këtij sektori. Përpara tyre ai fillimisht ka arritur të ngrejë një alibi me fjalë të shkurtra dhe të prerë, se nuk kishte qelluar ai mbi shefin e komisariatit, por autori vrasjes ishte NIP-i Ledo Kresniqi. Mirë po, kjo alibi është rrëzuar shumë shpejt nga prokurorët, të cilët kanë arritur të apendojnë të arrestuarin dhe të tregojnë të gjithë ngjarjen. Nuk jam nisur për ta vrarë, por doja vetëm që të shpëtoja NIP-in dhe makinën që donin ta bllokonin, po mendoja se gjithçka po ma bonin me qëllim, pasi s'kisha shumë që kisha dalë nga burgu dhe se ka menduar se diçka po kujdese sërish për të më futur në burg. Më ka telefonuar NIP-i që të shkoja urgjent në Sukth Katund pasi e kishte ndaluar shefi komisariatit dhe po bënte fjalë me të. Ka marr armën se ka menduar se do të konfliktohesha pasi e dije që ishte shumë i rrept. Ka treguar para hetuesve i arrestuar Ilir Xhakja. Frika se mos efektiva të policisë do qëllonin për vdekje ka bërë që Xhakja të vetërsohet pa bërë asnjë rezistencë. Vetë ajo ka kërkuar policisë që të mos qëllonte pasi nuk do të bënte rezistencën. Të gjitha kontaktet Xhakja i ka mbajtur me negociatorët e Reneas. Ndërkohë gjatë të gjerëzimit të tij është sekuestruar dhe arma tip Kalashnikov, me të cilin vrau shefin e komisariatit të Shiakut. Tashmë policia e shtetit është ndjekur të nipit të tij Ledio Krasniqi dhe së shumë kontrolli janë kryer në balancat e miqve dhe në rrethin shoqëror të tij, por këto kërkime kanë qenë deri më tani pa rezultat.